Nisa hote, 10:15 minuta. Så er vi med Røy, kanskje pakke en hajdutnet masse gjommet at du. Krise, det skal jo bona om mortua, kan hjemme automatikken dår, eller med du leva, du vet. Nå kan han med sluni, vet jeg om tjua jeg må nå med levise med daljaste, med smudderzua må lill, hvor jeg kan lill fjell. Eller smut i mat i trej, når sånn. Og må nå med sin råd, det er 20 kilometer kreit. Så persona ishin? Du vet. Ishin med maskan në luftyra? Me maska, me dëriza. Qa ju thonin? Qa ju thonin e punin? Paret. Nuk kena. Paret u tha burri atë janë që kam shit i mzat. Do. Paret që i kishim. Duhem edhe tjera, s'ko tjera. Ma në fun i mor me qka pat me se në arit. Në rëzyk, në rohen, në masakun, në lidhen, në goditën, kres me lev, trupit ku mujten, në lën lidhen, në murën edhe qilësa dhe makinë, se murën edhe makinën, që në kanë qua fëmija prej Amerikët. Dialekt ishin zonës, apo si du duken? Arritet dalosh diçka? Nuk arrita me dalu gjonë. Njoft nuk i kam, dialekton komplet. Pra menon që janë zonës? Jo, nuk menoj që janë zonës, po dialektin tash, me i fjallë, si na, liqin gjeshka, nuk kam arrit asë gjonë me kuptuan ta, se so, tentova i hoqa i fije maskën, nuk ka godit me leu kresë dhe më ka trumulluar, nuk kam mujt me pasë kushkje. Pa keni pas ju para gjëra tjera me vlerë në shtëpi? Keni pas ju para trunke në shtëpi që mund keni pas edhe? Keni pas gjonat, rujtun ose kena shi dy makinat e fëmive, i kena pas paret. Ne i konë qua fëmija, të dhe preti i kena rujt. Kena marë pare që ka pas buri në bank të pensionit. Ta shtë 3-4 vjetë, për me ba do punime, kena shitë. Djath, kena shqit maz, kena shqit raki, nuk e thëm shumën. Kanë arri që ti marrin para? Të gjitha paret, gjitha sinet e jarit, gjitha telefonat, gjithshka. Po bashorti, si është gjendja ti në cora? Nuk di që më thonë, i vroma, por jo ka që lëndu në sansë, u mënua me. Dërkohë? Shpinë, bëjtine ku keni qëndru, ka kamera që mund t'i ketë filmuar? Jo, nuk janë përfunua. I kena panisëmi, po nuk janë përfunua me kamera. Ishit vetëm shpi? Vetëm. Kur ju kanë gjetë, do më hanë t'lidhën e shto? Kush ju kanë nimu? Atës në ka gjetë kërkush, po kanë dalë vetë t'lidhën, kam që duash, edhe t'lidhën edhe kryet për kam e për duar. Edhe kam shkuar shtu tu zvarrit, edhe kam shkuar deri në kuzhinë, që kam gjetë i thikë, i kam zgjidhë kom burit, se vetit nuk arrita se kishë shumë tela. Atyra i ka shkuar të kojshia, po marë kojshia, po. Sa po keni qëndru të rjedhër ashtu? Sa orë, për afërsisht? Një orë e gjysë, në 72. Në lënë të lidhën, në më dhe në menë, në mërën që ka patëme. Kur ka ndalë për derë, të këtë në burin atë zgjilëni, të shimurët, që adeshtit me marë gjishpame. Njani ka thonë, një kjo nuk gjatë shumë, se kena anë momentet funit për mua. E i sa i zoti me lujtë venit, pa shkonë të në të në këndon njënë. A ka pasë gjare të tila prapë në vërmoshë? Jo, nuk e di. Cila është mosha ju i? Vetë jam 58 vjeqare. Sa fëmi keni? 4 vjem. Kur ka arë policia? Policia... A njës me herë policia për... Ko hasin makinen, të aksidentuëm në makinen tonë.
Atëherë kanë vjedhin makinë tjetër ata hajdusnit. Edhe kanë ardhë deri në farmenit. Aty kanë pa policinë. E kanë lënë makinën e kanë zbrit poshtë tronit. Si kanë lënë leve automatik aty, kështu thonë policia. Faleminderit. Kalume.